para se të shkojnë në thik dole në Panajir. Edhe këtë vit, prezit e shfaqjes së gjelit të detit në perëndurinë e tij Peqin. Çmimi i përtufën më të mirë i takoi fermerit Ferit Dranga, nga fshati për parim. Për ministrin e bujqësisë Edmond Panariti ka ardhur koha që gjeli i detit të Peqinit të certifikohet si markë kombëtare. Do të bëjmë çështë mundur për ta promovuar rritjen, zjerimin e tufave në mënyrë që ky produkt të jetë i pranishëm në festat e fundit vitit, po pse jo edhe gjatë gjithë vitit, pasi është një produkt me shumë vlera dhe meriton të promovohet dhe të sundojë në tregjet tona, dhe jo vetëm, por edhe në hapësirat mbarë shqiptare. Nga ana tjetër ne do t'i vëmë edhe një emër, një produkt marke. Pra të quhet gjel Peqini. Entuziast për kërkesat e shumta ndaj këtij gjeli ishte edhe deputeti i zonës Alfred Peza. Ta shndruar Peqinin në kryeqytetin e gjelit të detit dhe gjithë produkteve të truezës së festave të fund vitit, për shkak se tashmë të gjithë e dinë që gjeli i detit të Peqinit është absolutisht më i miri, jo vetëm Shqipëria, dhe duke qenë se Shqipëria i ka gjelat më të mirë në botë, gjeli i Peqinit është gjeli më i mirë. Ndryshe nga vitet e tjera, ky panajir do të vazhdojë për 3 ditë, dhe është pasuruar dhe me ekspozimin e prodhimeve bujqësore bio të zonës.